kur vlerësohet diçka nga publiku, se në këtë rast ka një juri, po ka dhe një publik që jemi ne, apo të tjerët që na ndjekin, është fakti që ndjeshmëria që arrin me anë të kërcimit, se jo të gjithë janë teknik dhe llogarisin sa duhet jetë hapja, është më shumë ndjenja që jemi në një fushë artistike dhe është ndjenja që arrin apo mesazhi. Po se arrin, po se llogariti, këtë çfarë llogarit, më fal. A mund të bëj një pyetje Laurës? Po. Zgjedhja për Soarin ishte e quan element të fort për të treguar se ti je më e fortë se sa ai, apo element të dobët që ti ta kesh lehtë sfidën për ta fituar? Unë e zgjodha Soarin sepse Nuk ka gjë më për dhënë, me sa kuptova unë, këtë dhe Laura si shpjegim. Është edhe një arsye tjetër, sepse unë, si për shembull, po të sfidoja Mikelen, edhe lutem u përgjigj pyetje. Po një sekond. Ishte i dobët apo i fortë? Ka të drejtë të bëjë shembullin që dëshiron. Po një sekond. Unë po të sfidoja Mikelen, edhe ta fitoja sfidën dhe Mikele eliminoheshe, unë do eliminoja një element të fortë të grupit, edhe e zëvendësoja me një element të fortë tjetër. Po të marr një element pak më të dobët që është brenda grupit, si për shembull Soari, eliminoj një element më të dobët, me një element ti mendon se Soari është elementi i dobët te ky kast i fëmijëve dhe ti ta kesh të lehtë për ta fituar, vetëm po jo. Po. Atëre. Zgjidhja jote. Po sepse unë siguroj fitoren time dhe i siguroj grupit, diçka tjetër më ke thënë jashtë në lidhje me preferencën tënde për sa i përket Soarit, dhe diçka tjetër po thua këtu, po pak rëndësi ka se jeni fëmijë. Por unë të këshilloj si prind dhe si mësuese. Unë do kërkoj një element të fortë për të treguar që jam unë më i fortë. Jo një element të dobët siç e quan ti për ta pasur sfidën e lehtë. Po mirë, unë zgjodha në momentin që ti ndikuar nga ty, sepse ti the po apo jo. Nuk ka përgjigje po apo jo në jetë. Mund ta marr pak fjalën? Nuk ka marrëdhëzi. Jo, më fal, nuk ka përgjigje po apo jo. Përgjigjja saj e parë ka qenë tjetër. Përgjigjja saj e parë ka qenë tjetër dhe përgjigjja ka qenë: unë mendoj që në këtë sfidë arritja e ti nuk mund të jetë aq e madhe sa mund të jetë arritja e dikë elementi tjetër. Nga java në javë Soari është ndryshe. Riktheu, shiko, publiku pas ka ardhur nga publiku për jashtë. Po mirë, unë atë ndryshimin nuk e kam parë si për shembull. Kështu që të lutem shumë, kontrolloj emocionet. S'kam fare se ti po dridhesh. Atëherë, në qoftë se ty të duket e pa drejtë që Laura zgjodhi konkurrent Soarin dhe Aurorën, të duket e drejtë ty si mamë që në për koridore dhe mbas kuintave u thoa konkurentëve të nominojnë Kristinën, që ta heqim qafi Kristinën dhe mamin e Kristinës? Të duket e drejtë kjo? E njëjta gjë është në për koridore të mamin Kristinës ke thënë që nominoni Kristinën që të heqim Kristinën dhe mamin. Fjalët, më fal një sekond se mu drejtua. Domethënë me gjithë respektin, patjetër. Të lutem, fjalët e poshtë, të marra dhe të vëna dhe të stër kontekstit që unë kam thënë, është e njëjta gjë që thash këtu. Ti ke thënë që nominoni Kristinën. Më bëre pyetje, a mund të më lejosh të unë të them më shumë detaje me që doli në koridore? Po patjetër. Mund të më hosh atë që ke thënë. Me që Albi më lejoj që unë të jap detaje me këto koridoret e tua. Ka qenë një ditë. Janë fjalë që ke thënë ti me konkurrentët e tjerë. Zgjidhni Kristinën që ta heqim qafe. Do ta them unë. A janë fjalët e tua që i ke thënë? Do ta them unë që janë fjalët e mia dhe arsyeem pse. Thoj po jo. Arsye që tash do ta them pra, më thoj po jo. Se ju është shumë e vogël. Laura më ka ardhur teksa unë kam qenë në pritje të mbarimit të provave. Mos më lejo të gaboj dhe nuk po shtoj absolutisht se kanë qenë edhe fëmijë tjerë. Asë një fjalë, nëse ty do të fikesh për këto që unë po nxjerr tani. Jo, më nuk vjen fare keq sepse atë që unë i thash Kristinës është sepse doli në një muhabet ka duke qenë se je profesioniste, mund të shohësh pak numrin tim që do të hynë në shfaqje. Thash të lutem nuk dua të ngatrohem me këtë pjesë sepse keni pedagogët. Laura. E ka thënë Laura. Laura ka kërkuar që të shoh performancën. Daj të thash më lejon për detaje sepse unë jam goxha e rritur në moshë dhe i di peshën e fjalëve të mia dhe me që nxore koridoret me lejen e Albit po nxjerr këtë. Dhe i thash, të lutem, mos më ngatro në këtë pjesë dhe më tha, kë duhet që të sfidoj.
sfido këtë duash. Ajo Për nuk mendimin është fare tim vërtet. dhe është Nuk është fare vërtet. Unë nuk e kam thënë atë më atëre këshillo këtë të sfidoj. lutem mund të mbaroj. Sepse unë Po jap detaje atë ditë unë e kisha zgjedhur se Juria këtë është shumë e sfidoja. aftë, është shumë e aftë Po, që nuk të e kam gjykoj thënë këtë gjë. këto korridore të lartë të poshtë. Unë nuk e kam thënë fare Dhe këtë gjë. unë i thash të njëjtën gjë që Zonje thash Dashur, këtu. kujdes me fjalët Dhe që janë përdor fjalët e mia korridore ato, lart e po. poshtë, dhe Nuk s'kishe mund pse të fushje vish ti fare Laura në këtë moment të thjesht do 14 që po vjeç, jo ke thënë edhe apo pse jo. është brenda kontekstit dhe moshës të programit, Apo do të justifikohesh? nuk po justifikohem, a duket Po se po justifikohem, justifikohesh, pra, a se s'kishe duket se pse po më përmendje justifikohem. fare Laura Nuk kam në momentin nuk e kam sfidës fare të tani. drejtë se po flas me Jurin. Fal, të ishte ndaluar ndonjëherë Më të fal, nuk e- merrje pjesë nuk e në një kam nga mbaruar, numrat? nuk e kam Të ishte mbaruar. ndaluar Nuk të e kam jepje gjykimin mbaruar. tënd? Nuk e kam mbaruar. Besoj që duhet ta vlerësoje, që Të ajo të lutem- vlerësoj. Jo ta përdorje kundër Unë saj. kërkova Ma përdore. mendimin Ma tuaj përdore. sepse Përgjigj unë zonjës, di jo që përgjigj ju zonjës. jeni Zonjës, fare mirë, a mund të mbaroj, Dhe me a mund që të unë mbaroj? akoma solo Dhe ti nuk e ajo kisha që unë mbaruar. kam thënë, Po doja të merr Ato një mendimin korridore që thot tuaj. mamaja e Kristinës, Jo, sepse është e po njëjta doja të gjë që ofendoja thash Jurin. këtu. Zonje Dashur, po deli Thash, ashteme më thuaj e ke thash thënë apo jo që fjalën që unë sapo sfida, thash. Nëse zgjedh soarin ose një element tjetër, sepse tha nëse zgjedh soarin, i thash atëherë ti nëse zgjedh soarin, Nuk është fare baje vërtet, mend unë i nuk kam thash thënë nëse unë do që zgjedh unë do të soarin. flas, po prap këtë pjesë që zgjedhja jote nuk është e drejtë, ajo që sikundër thash këtu, sepse është Mikele sikundër moshës dhe unë çfarë kam brapa Unë ty nuk të kam kërkuar mendimin tuaj, Atëherë ke 10 minuta që po flet dhe asnjë gjë për pyetjet që Tani, të bëra. Po flet në me sa ajër, kuptoj, po- mami Soari të tha që po e kam thënë, e kupton? Në Po jo, pra, gjendje ajo po që thot, të gjykoj, me që çfarë unë pas ti ka kam thënë 10 Laurës? minuta dhe ti prap nuk më pas ke kuptuar sepse nuk do më kuptosh ndonjëherë. Po i As flas nuk- dhe po i as nuk drejtohem e pretendoj të jurit kuptoj se me ato lejen gjëra që që më bën ti mori. realisht nuk kuptoj Faleminderit, fare. unë kaq kisha.